Jemi rikthyer në studio në këtë moment, ndjesi të më ndërpreva fjalën. Jo, kemi shumë gjëra për të bërë dhe mund të bëjmë, por ne preferojmë të bëjmë këtë program që prej orës 7 deri në orën 10, sidomos në këtë hapësirë që ne na pëlqen shumë, se ne e kemi quajtur debatora, por edhe aq debat nuk është, më shumë është një bisedë mes miqve. Ata që na kanë ndjekur që nga fillimi i këtij sezoni e dinë se sporti ka zënë një vend të rëndësishëm në programin ton, prandaj nuk mund ta anashkalonim edhe Euro 2020 edhe pse zhvillohet në 2021-shi. Gjithsesi e kemi trajtuar vazhdimisht në program dhe jemi shumë pranë finales së madhe. Në fakt ne kemi një panel plot me profesionistë, të cilët pikërisht për këtë tematikë do të qëndrojnë së bashku me ne për të na dhënë pak opinionet e tyre edhe me çfarë ka ndodhur, por edhe me çfarë mund të ndodhi me këto. Do thosha me këto ndeshje, pastaj u kujtova jo, thjesht një tek ndeshje është, nuk ka shumë ndeshje, kështu që me këtë ndeshje. Me këtë ndeshje kemi kënaqësi ta komentojmë me një mik të këtij programi, sikurse është Fatjon Muhameti trajner. Mirëmëngjes Fatjon, kënaqësi. Mirëmëngjes, kënaqësi. Ju kemi përsëri në studio. Kënaqësia ime. Jemi me Hans Tafaj trajner. Mirëmëngjes, mirë se keni ardhur për Earth Farm program. Mirëmëngjes, mirë se u gjeta. Dhe qershia në fund. Dhe qershia ditor, Silvana Bushati, tani mua këtu ma kanë vënë komentatore futbolit, po do thosha, ish sportiste, edhe një tifoze e madhe edhe futbolit, apo ja? Sport dashë e Italis. E Italis, për më tepër. Që e deklarove direkt bisedën. Pa e nisur bisedën e dim që Silvana ne kemi me Italin. Po nuk je vetëm e dashur, je me Fatjonin, je me Arionin, je me Arionin. Më duket se është edhe me Partizanin. Po, po. Jemi dy Tiranës kundër Partizanit. Aha, mirë, okej. Mirë, jemi dy. U balë, si jemi me Tiranë. Edhe unë tre. Tre me i. Po unë jam me qik. Me skuadrat shqiptare, thua ti, me flamurtari. Qik e larë kështu. Unë jam edhe me Gjermanin. Më mirë mos e them para katër italianëve, po. Ti mos u mërzit, ti rriqe. Për më tepër pas performancës që pati Gjermania në Euro 2020. Në ndeshjen në finale, Itali-Angli, me kë do të bësh tifoz lik? Do më pëlqete, tisha me komshit tanë, me Italinë. Me Italinë, edhe. Ti kështë që jemi të gjithë bashkë në një frymë më duket Arion. Do më pëlqete ta fitoj dhe Italia. Tifozi Italisë që prej këti viti, apo tifozë e Italisë gjithmonë? Unë jam tifozë e Italisë e kam thënë që në 94 pa që isha shumë e vogël dhe nuk e konceptoja dot futbolin në këto mënyrë që e shikoj sot. Isha shumë e vogël dhe e ndiqja më shumë me kushurin, me... Dëgjoja që ishin ata tifozë e Italisë. I dëgjoja dhe edhe shikoja si fëmikus, ta një analizoj në mënyrë tjetër më mirë. Ndërka për ty, Fatjon, tifozë e Italisë prej... Unë me thonë drejta me Italinë jam bu me Roberto Baggio. Në vitin 90. Kam qenë 8 vjeç, 82 jam unë, edhe masë asaj edhe prindit e mi, baba im ka qenë me Juventus. Il Codino. Shkom pak ajo bashk, ne me ngjyra, Tirana, Juventus, aty për plasa. Ndërkohë që do të jetë një sfidë shumë interesante në fakt dhe me shumë tifozë shqiptarë, të cilët janë tifozë të skuadrës angleze, i kemi parë edhe gjatë ndeshjeve të Anglisë. Unë të paktën në kur shënonte Anglia dëgjoja brohoritje të papara në lagje, domethënë se unë jetoj në 47 edhe kur dëgjoja Anglinë. Pak a shumë, të pjesa angleze, mendoj që mund të jenë këto brezi pak më i vjetër se neve. Mund të jenë me anglesët. Kurse pjesa, na vitet 80 e kështu, mund të jenë brazilian, holandez, italian, normalisht, gjerman, zdiskutohet. Kryesisht italian, mendoj unë, pjesa e 90-të. Po afërsisht Shqipëria me Italinë, me që ka... Ka një ndikim të fuqishëm në kulturë. Afërsisht, njëtat kultura. Po pjesa dërmuze janë italian, gjerman, edhe brazilian me ndojë. Kemi pas edhe komptarën tonë e që na përfajsonte. Po normalisht, dërsa s'ke komptarën ta dhe do bësh me të tjere, se po të kesh ekipin ta si që ishin në Euro 2016, normalje, për Shqipërinë ishin gjithë shqiptarët. Për parë se sa të fillojmë të komentojmë ndeshjen finale dhe si ja dollën dy skuadrat që të mbrinë në finale në madhe të Euro 2020, e kemi një insert që do të ndjekim në këto qaste dhe rikëtemi për të komentuar me të fëtuarit tanë. Dhe mirë këtë në studio pas ndojshëm këtë insert të përgatitur nga Marqi Jon, një apasionuar e sportit, dhe në fakt erdi shumë bukur si insert dhe si material dhe plot informacion. Por ne duam që fokusin të këthejmë këtu në studio për diskutuar pak për ndeshje që do të vi, por pse jo edhe pak për ndeshje që lam pas, Italia e lodhur me Spanjën, këtë po diskutonim. Normalisht, Spanja ka futbol shumë përparum në krasimi Italinë. Italia ka 2 vjetë që e praktikon këtë futbol, kurse Spanja ka që në 2008-ën që zhvillon me bashkë me Barcelonën një ekipe më të mira që e ka praktiku e para këtë futbol. Italia u mundu që... Flasim për të futbol, flasim për tiki-taka, normalisht. Edhe Italia ka 2 vjetë që e praktikon, ka zhvilluar futbol shumë mirë, po kura me mjeshtrat është pak e vështirë situata. Dhe normalisht, unë mendoj personalisht, Italia me Spanjën, që në fillim do t'i losë të lojën e italianëve të vjetër. Katenaccio. Nuk do t'i shkon të përbalesh me atë futbol që Spanjën e ka të vjetër.
Mendoj unë personalisht. Edhe, po të shikojmë momente që bën golin Italia, zhvillon lojën e vet. Catenaçën e famshme. Silvana, ty si të duk performanca Italisë? Mua më duk, nëse do gjikonin vetëm ndeshjen me Spanjën, Italia nuk do ta meritonte finalen, por që rezultati është ai në fund që na çon drejt asaj që detyrimisht është në finale. Nëse do flisnim për ndeshjet e tjera, Italia pa diskutim e fiton jo vetë, meriton jo vetëm finalen, por dhe do fitoj dhe kupën, kjo është e sigurt. Paktën ndaj Anglisë, sepse Italia me informacionin tim dhe gjykimin tim në ndeshje tek ajo të vdes, të mbytësh, pa diskutim e po fiton. Po anglezët njësoj, ja? Anglezët janë aty ku janë, pak me shans, pak me merit, por që nuk kanë mendja nuk. Anglezët nuk janë testu të finalet. Nuk është finale parë mas 66-tës. Finale parë mas 200 vjetë. Shqo që nuk është test, kurse Italia, prandaj thot, është pjesë. Sa herë ka fituar Italia? Një herë ka fituar Italia, nuk është problemi, po finale ka më shumë. Me mbas botërore. Kush është vendi që ka fituar më shpesh evropianin? Gjermania. Gjermania. Prandaj ti thos. Jo, po ta veshur edhe nga emri jam. Po, është shumë e vërtetë. Ka lidhje me futbollin emri? Jo, thjesht vetëm me vendin. Po, Daja ma ka vënë emrin, ka shku në 10-ën vitet ambasadave. Tani, ju jeni profesionistë të fushës, e njini shumë mirë futbolin. Ka meritokraci në futbol, që do të thotë, a fiton vërtet skuadra me e mirë, apo janë elementet tjerë të cilë ndikojnë në një ndeshje? Raste, tralla, do më thënë, kur më i mirë nuk fiton... Për të kuptuar ne që nuk marim vesh dhe të analizojmë ndeshje që lam pas për shumë, se qëfar mund të parashikojmë për ndeshjen që do të vi? Raste dhe tralla, ku më i mirë nuk fiton, pa tjetër që ka. Për ne është edhe i bukur futbolli, ku më i mirë në jërë edhe humbet. Nuk janë rast të tralla, janë rast të shumë të shpeshta, sigurisht. Ja, gjysmëfinalja, Itali-Spanjë. Ka ekipet dobta plot që janë shumë forta dhe që ndrojnë da ekipeve shumë dhaja dhe fitojnë. Ndodhë shpesher, jo? Jo të patë, ta më dja. Nuk me ndojë se ndodhë shpesher, me gjitha të fati gjithmonë është edhe me më të mirët. Ndodhi se ndodhi dhe tek neve Partizani me Vllaznin. Partizani për mendimin tim ishte shumë lart, por që shkon të shkojë. Mirë, ai do t'i jap pak më shumë, do t'i jap pak më shumë po empirizëm, po. Mendoj që nëse do ketë në ekip që bën një diferencë shumë të madhe, siç ishte Spanja e viteve 2010-2012, atëherë kur shënonte gol e mbante po topin vet, shënonte gol në dytë e mbante topin po vet, kishte gjatë gjithë kohës lojën po themi në kontrol. Në kontrol, gjatë gjithë kohës, mendoj që nuk ka tilla ekipe në këto vite, do më thënë 2-3 vitet e funit, 4 vitet e funit, që ta bëja atë loj diferencë me ekipet e tjera. Mirë, ishte Franca, për shumë mund të arrinte dhe ta bënde, me ata lojtarë që kishte Franca, për shumë po, nuk dhe nuk e ka mentalitetin spanjol. Si individuale, pa tjetër një nga ekipet e tjera. Nuk e ka mentalitetin spanjol. Por, mendoj që ose ka mentalitetin e zhvillimit aty futbollit që thotë Anci, me pasime, shkurtra, medalje, me dopje mur, me pressingun lart. Franca ka lojtar individualist shumë mirë, po jo kolektiv. Edhe botërorin e fitoi me kontrapjeta si italian, të lulë futbol italian. Nëse do shohim edhe sakrifica, nuk shoh lojtar, domethënë që sakrifikojnë deri futbollin. Gatuzot e famshëm që qëndrojnë në mes fushë dhe bëjnë 10-15 km. Pogba që në fazën sulmuese është shumë i mirë, është perfekt, ka pasin e fundit, godet portën mjaft mirë. Po kemi një Pogba që në fazën mbrojtëse e shu kompletat... Praktikisht është inexistent. Po. Është inexistent. Gjithashtu dhe sulmues të tjerë. Por ama, në letër, skuadra si për shembull Belgjika duhet këshim bërë namin. Ndërkohë, kur u përballën me skuadra pa emra, si që është Italia, për shembull, se si që diskutuam edhe në fillim dhe në hapjet e emisionit, nuk është se ka një emër Italia, nuk ka një Roberto Baggio, ose një Pirlo, ose një... Pa emër individualiste? Po, pa tjetër, për këtë po flasë. Po, problemi që ndronë që ndaje, kur ka shumë lëtarë të talentum, nuk bojë do të një grupë. Dhe po të shikosh ndeshjet, edhe Danimarka, fal asaj që ndodhi me Eriksenin, shkoi deri në gjysmëfinale, u bë grup. Kështu që nuk është e thonë që gjithmonë që po të kesh lojtarët edhe Franca, që diskutum, ka lojtar shumë mirë, biles formacionin dhe rezervat, bëheshin dy ekipe që po të zhvillonin me fanella ndryshme. Po, mund të ishin dy ekipe shumë mirë argumentar. Mund të ishin finale. Mbase finale jo, po. Do kishte një konkurrencë shumë mirë, kështu që nuk është se e thonë, grupi gjithmonë ecën përpara. E penalizon ma mërmëndja këto një emër i badhë në ekip, e penalizon ma mërmëndja ekipi, në, se të gjithë bazomi të kaji, gjithë loja varet të kaji, por loja në zhup, po të zhup, individualistat janë gjithmonë pjesë që i shërben ekip. Ja, po të shikosh anë gjithë, ne ishim me Danimarkë, oke, oke, po ajo ka të bëjë dhe pjesën e si të qështë e fatë. Nëse nuk ma mërmëndja në që s'jemi në grupë, grupë është po të shikosh anë glinë, për shumë, pjesët e wingersave që i kanë lartë, është zidhe në neshe, Sterling, janë shumë letarë, shumë shpejtë, shumë mirë,
mërët si kraut, do më thonë, pjesa individuale zili nga ishe medali margën, ishin të gjithë mbledhën port. Por, sa e rëndësishëm është ti, i e vetë, i e marrë me sport edhe ti e di mirë sa e rëndësishme është harmonia e grupit. Ka patur harmoni në ekipet që kemi parë në performansa? Këtë po thoja, që në momentin që grupi, ekipi ka një harmoni shumë mirë në besë njëri tjetërit, sigurisht që ndimojnë dhe japim forcë më të madhe se sa të kemi vetëm një lojtarë dhe të bazohemi të kajo për të fituar atë ndeshje. Ato primadonat e famshme, thua di, ata lojtarët që marrin gjithë vëmendje, si mund të jetë një Cristiano Ronaldo, Mirë, dhe Anglia ama është diskutuar që meritoi apo jo finalen, por edhe duke pasur shumë fat dhe ndoshta edhe pak favoritizëm nga ana e arbitrit, është diskutuar për atë penalti që është dhënë, që okay, mund të ishte dyshim, por në momentin që sulmuesi i krahut të djathtë të Anglisë merr topin për të depërtuar në port, ishte një top tjetër në fush që normalisht duhej anulluar aksioni. Tashti me rregulloren e re ka ndryshuar shumë gjëra. Rregulloria e re kur topi nuk është afër aksionit që ti zhvillon, ishte aty. Topi ishte aty, po nuk shkoi Sterling drejt topit. Po ta shikosh është prerë, si them, në thyrë nga brenda. Kështu që nuk ndikon topi që është atje te topi që un kam këmb. Dhe topi ka qenë përpara në fushë aty, jo se ka rënë kur Sterling po i afrohej asaj zonës. Kështu që me rregulloria e re nuk ndërpritet loja. Kurse te pjesa e penaltisë, tashi vari për këtë punë ka hyrë që të sistemoj disa gjëra që... Në fakt, sistemi varit është absolut edhe... Jo, nuk është absolut. Ty jam e madhe që ndronë që arbitri nuk shkoj ta shikonte në ekran. Teknologjia është shumë e përparë. Mendoj unë. Kurse pas taj varit, kemi në disa opinione shqyrë një ofim dhe nëca arbitra që thonë është penaltia arbitrit. E vendosa i dhe mbaron. Lodhë është kotë. Kemi disa shok që jale arbitra. Këtë moment, duke e lidhur edhe me topin e dytë në fush edhe me penaltin më pas. Për topin e dytë në fush është ajo që thotë Fationi, në qofse topi dytë nuk kanë ndikim në rrëdhëshmërinë e aksionit, atëherë nuk mund ndërprehet, se topi dytë është indalum në fush. Nuk është që po lëvizë dhe po shkon në një drejtim me aksionin që po vazhdonë. Thjesht është indalum. Po është elementi jashtëm që nuk duhet, unë si ignorantë, nuk duhet jetë në fush, apo jo? Po jo, nuk ndikon, po të shikosh, më falans, bë një aut për Danimarkën, hudh një top tjetër, e ndaloj lojën arbitri, sepse topi nuk e kishin filluar akoma autin ekipit danez, po ta mash me afër fundit. Ja, nuk e mbaj më në të rast, po më bëri përshtypja i topit të dytë në fush për para penaltisë, të më vërtetë. Po ka ndryshuar shumë rregulloja, po të shikosh dhe vari nuk hynë shumë, nuk e ndërprek më në lojë. A ka pas kontestime në fakt? Për penaltin? Ka pas kontestime në shumë kanë shkujtë, po. Shumizat argumenteve janë që më shumë si ishte penaltisë, sa ishte. Me gjitha të, para se që kemë ka jo pjesa, mendoj që Anglia e meritoj, sepse ka dominu neshe. Po të shofim, dherë tani nuk e kemi pa akoma për shumë në Italinë që tjetë në disa vantajsh dhe të shofim se si do vazhdoj, se si do reagoj mbas golit. Në Italinë se kemi pa, ndërsa Anglinë e pa dhe me vërtej që e ka kërku golin me ngullin dhe kryoj shumë raste që nga momenti pasi pësoj golin. Një mikuim që ndjek shpesh Anglinë si kombëtare, më tha që nëse Anglia do të kishte pësuar golin e dytë, pra 2-2, do të kishte fituar minimumi 5-2. Që do të thotë, Anglia tha sigurisht që tentoj gol, tha, por nuk e stërmundoj vetën, të pak të në unë tha si ndjekës i regullë të i tipologjisë mënyrës e si luan Anglia. E patë edhe ju këtë gjë, që do në të thjeshtë ta fiton të pa u stërmunduar? E vura re, them drejtën, që do më thënë e vura re që pas golit parë, që në qofë se do të të shtërëngoshe, kryon të jashtë zakonisht shumë raste e vete shumë vështirësi Danimarkën, dhe më pëlqeu shumë momenti se si ka reaguar. Është kursyer, domethënë. Nuk më ka pëlqyer Anglia gjatë fazës grupeve, sepse doli me dy gola në tre neshje, jo i ekip që të binte shumë, me Çekin ishte neshje barabartë, qoftë edhe për statistika, po edhe nga mënyra si shkoi ndeshja. Kurse gjatë që ndeshje me Gjermaninë dhe ndeshje me Ram ka pëlqyer zakonisht shumë. Mendoj që kanë ngritje në lojën e tyre. Janë këto dy ekipet që priteshin të ishin në finale? Për futbolin që ka zhvillu, normalisht janë të dy ekipet që e meritojnë. Edhe me të qenë sinqer, ne sa do që jemi tifoz... Jo, normalisht në ndeshjet grupe Italia ka zhvillu futbol shumë bukur. Edhe të treja ndeshjet që i zhvilloj
Thanë, jo kara me Zvicër, jo me këte, pas e kur doli që Zvicër eliminovi ekipin kampion. Botror, që ishte një tjetër normalisht surprizë, në grup, nabajti kështu deri momentet e fundit. Ishte një grup normal i ekipeve që ishin kualifikuar, çdo ekip, po të shikosh Anglia nuk ka bërë ndeshje shumë forta përveç Gjermanisë. Na krau i tjetër, kurse Italia ka zhvilluar ndeshje me Belgjikën, me Spanjën edhe finalen me Anglinë. Janë tre ndeshje shumë forta përveç Austrisë. Si prezantohet Italia dhe si prezantohet Anglia në këndvështrimin tënd në këtë finale? Në këndvështrimin tim finalet nuk kanë bëjmë fare me çka ka ndodhur përpara. Kështu që fillon historia vetë. Rim vete, finale është finale, nuk ka aventur. A ndryshon diçka në psikologjinë e lojtarëve? Shumë ndryshon, sepse finale është për të fituar, normalisht. Ka shumë episode dhe nuk ka aventurë. Kështu që në ndeshjet e tjera, po të shikojmë edhe te pjesa e Anglisë që diskutuam që atë që thatë dhe ju që jo e ultë marshin, jo ngjetë marshin, ishin gjysmë finale s'mund gabosh. Dhe normalisht kishte momente që Anglia mund shtrodhte presionin të botë gjonë dytë, kishte momente që rrinte pa si mos gabonte. Do japësh 100% energjive. Në finale do japësh 100% energjive. Në gjysmëfinale ke ndeshje mas 4-5 ditësh. Duhet më ndosh edhe ndeshjet e tjera. Pse e bën futbollistët edhe në lojë, po patjetër që po. Ju e bënit kur keni qenë sportist? Dion shumë herë kam prekur finalen, kam fituar edhe kupa pra me ekipet që kam qenë. Por që mua më duket edhe gjysmëfinale më zhdukur gjithmonë si finale. Nëse nuk jap maksimumin në gjysmëfinale, nuk kam ta rezervoj për finale. Çdo ndeshje është finale. Në kampionat. Jam sinqert, kam qenë një profesionist, po në çdo sport që kam hyrë, nuk të kap adrenalina e sportit dhe sarita kuptoj dot se si arrin dot një profesionist të trishë. Unë edhe në fundjavë kur luaj Calcetto, për qef me shoqërinë, unë jap maksimumin si të ishte një finale vërtet. Pra, çdo ndeshje duhet luhet me shpirt. Edhe Anglia nuk e kishte problemin që nuk donte ta jepte, por aq dha në fush. Nuk kishte. Ja, besoj se diçka ka, rezervuar. Është e ka shumë të vështirë me Italinë, nuk kishte në rezervë madhe, se edhe mund të humbte. Me atë lojë që bëri edhe mund të humbte. Sipas atij miku tuaj për shkak. Sepse çdo herë që ishte në vështirësi, Anglia ishte shkëndija. Kishte shkëndijë dhe tregonte se mund të humbte. Po kjo është një çështje individualizmi. Sepse lojtarët që ka Anglia, të thashë edhe parë, Wingersat i ka lojtarë që një kundra një zhvilloi një lojë perfekte. Kështu që ato janë më shumë simbolime në këta lojtarë se sa në pjesa e uljes marshit apo ngritjes marshit. E jemi fokusuar tek Anglia, po mos harojmë që kemi edhe skuadrën tonë, kemi edhe Italinë, që të vazhdojmë diskutojmë edhe pak për Italinë, sepse me interes e kemi. Lojtarët me Spanjën e tham pak rezultuan disi të lodhur, nuk kishin atë potencën e tyre maksimale. Por nga ana tjetër treguar me penaltit që kishin një ftohtësi të paparë, edhe sikur ishin shumë atur, shumë të pjekur si lojtar. Normalisht penaltit janë çështje fati. Gjithmonë vetëm fat? Po gjithmonë, sepse po të shikosh edhe atë që diskutuam shpara që ne jemi tifozë me Roberto Baggio. Roberto Baggio asnjëherë si kishte un penaltin, botronë 2004-s, 94-s e humbi. 94-s. E humbi, kështu që normalisht nuk ka të bëj fare. A janë lojtarë që shkojnë godasë penaltin, janë lojtarë që janë më të qetë. Atë tifozë Roberto Baggio? Jo, ja, kam bërë 90-ën e diskutova. Bezhaka. Atëherë u mërzitëm. Normalisht në penalti shkojnë lojtarë që janë më të qetë. E po të shikosh, kishe qendërmbrojtës Italia Bonucci, që janë lojtarë të qetë. Lojtar fantazist, si lojtari që humbi penaltinë e parë, Locatelli, domethënë shkojnë lojtarë që janë më të qetë dhe më të saktë. Pastaj normale është edhe çështja e fatit të gjithmonë. Lihet në fund edhe Mbappé-ja për Francën që pasi bëri një lojë në top. Po Mbappé-ja nuk është një rigorist, si thonë te Parisi, është Neymar. Kështu që se ka praktikuar, po se ka praktikuar shumë. Arion, unë mendoj që duhet të shkojmë në pak publicitet në këto çaste, do të na ndihmoj regjia dhe ta ndjekim pak këngën e Evropianit, se është një këngë shumë interesante realizuar nga YouTube. Do ta ndjekim dhe do të rikthehemi përsëri në bisedë. Dhe jemi rikthyer, po uasi u rikthyem ne kështu, po kështu duhet bërë në fakt, rikthehemi në studio sepse diskutimi ju të dashur miq, ndoshta edhe diskutimi më të bukur e keni humbur sepse kamerat ishin të fikura, ato gjëra që thuan me kamerat të fikura, nuk i përsërisim. Ja, interesante shumë fati jon që i dëgjojmë. Po flisnim për ndeshjen e cila do zhvillohet ditën e diel midis Italisë edhe Anglisë, dy skuadra të cilat ja kanë dalë mbandë dhe jenë në finalen e Euro 2020. Si do të jetë tifozëria? Do të ketë le të themi tifoz në stadium? Me ligjin që ka Anglia, po lexoja diçka atje, që më shumë do janë anglez. Ka pasur edhe një lloj presioni nga organizatorët e presioni është që të hapen në 30% që diskutuam atëherë ku ishin bashkëtu me më shumë. Normalisht edhe të ndeshjet gjysmëfinale është hapur stadiumi.
Po lexoja gjithë finali ishte plot. Po lexoja diçka diete këto tabloidet angleze dhe thoshin që fati jonë është që më shumë do ketë anglez, sepse nuk lejohen akoma Anglia që të hynë italianë në shtetet e tjera. Po italianë të qelloj italianë. Po ka dhe shumë se po ta shikosh edhe neshe me Danimarkën, pak ishin danez, më shumë ishin anglez. Edhe italianë si italianë kanë çik kështu. Për Anglinë normalisht ata që janë futbollistë profesionistë nuk është se është kjo pjesa e publikut, është pjesë më shumë motivuese. Në start. Shiko, mungesa e tifozërisë për gjatë vitit pandemik, duket se u ndje edhe nga vetë sportistët. Ata vazhdimisht thonin që po futbolli edhe çdo lloj sporti për publikun zhvillohet. Po pra, patjetër, për... po mendoni që do të ndikojë tek Italia nëse vërtet ndodh kështu që të ketë një lloj mungese. Ma mendja që Italinë do ta bëjë më të fortë, sepse Italia gjithmonë ma gjen ka pasur probleme. Ka italianë, ka tifoz. Nuk italianët nuk rrinë në vendet ftohta. Po prap nuk është se jo, po prap nëse është po tishin, vërtet kështu që nuk lejohet. Dgjoj, sistemi ndarjes së gjysmëfinaleve, finaleve, të ndeshjeve të rëndësishme është 50-50. Kështu që normalisht anglezët do marrin ato të vetat. Pjesët e vetat biletave, kështu që pjesa italianëve, ata që janë në Angli mund të marrin. Tani sa parashikohet janë tifoz, pak a shumë. Po Wembley është stadium 66.000 vend, më duket me rregullimin. Me rregullimin e ri 20.000 veta, le të themi, pak a shumë. Normalisht Boris Johnson thoshte që do ta hap. Do ta ngrej më lart se 30%. E lëm gjysma. Dhe ashtu duhet. E lëm gjysma. Edhe ashtu duhet. Është finale e madhe. Të ndeshja që pa me Anglinë ishin pak më shumë se sa gjysma. 25.000 italianë në Angli, kjo është e sigurt. Nëse kanë qenë 25, nëse kanë qenë 25.000 bileta në dispozicion i kanë bler ata. Prandaj pa thashë se të pjesa mentaliteti nuk është çudi që italianët futen edhe me shallin e Anglisë. Në formë kapluar. Mund ta bëni këtë gjë të dilin me bluzat e tyre më pas. Edhe në fakt italianët, por jo vetëm italianët, futbolli është i bukur edhe për çfarë ndodh në shkallët e tifozëve, ku bëhet tifozllëku, le të themi, ndonjëherë edhe duke mos e parë ndeshjen, por duke komanduar tifozët e tjerë, siç kemi parë ndeshjet e mëdha para pandemisë. Kështu që edhe këto performancat e tifozëve janë shumë të bukura, besoj edhe për publikun për të parë. Ndonjëherë bëhen të shëmtuara. Nuk e di se sa i keni parë videot që kanë qarkulluar në rrjetet sociale me tifozërinë italiane që në sheshet e Italisë, në Verona, në Mosgaboj, po edhe në vende të tjera, kishin, le të themi, ishin treguar pak vandal në formën se si kishin festuar dhe parsyse sepse në fakt Italia me Spanjën doli fituese. Nëse kjo nuk i ndoshkon tifozat në çdo vend botës tifozat i bën. Edhe anglezët i ke parë si kanë festuar. Po është për të dënuar. Po rrezu në shkallët e stadiumit. Po është për të dënuar. Është vandalizëm. Një veprim individualist. Të panevojshëm. Nuk e ndoshkon dot tifozët. Grupet vogla që në mënyra të ndryshme, nuk ne kemi dhënë vendin tonë, që jemi një qytet si Tirana, ke tifozrit Partizanin dhe Tiranën që zihen në mënyra nga më të ndryshme, të festojnë në mënyra si të duan ata dhe po edhe ka pas penalitete, ka pasur aty për aty, por që jo ndonjë ndëshkim i madh sepse nuk ka episode, grupime të vogla që nuk përse prishin shumë punë pjesës. Po shëmtoi futbollin. Pjesa e Italisë. Nuk ka sepse të ketë dhunë në një sport që promovon paqen mbi të gjitha. Po ajo është pjesë e një grupimi, nuk mund të ata që janë në stadion, forcat e tufës, po shumë tifozët italian në stadion nuk bën vandalizëm. Po të marrësh te pjesa pasaj në Verona që varet se çfarë koncepti mund të ketë pasaj. Si ata anglezë që bëhen tapë edhe thyn gjoma, çfarë faj kanë ata të tjerët. Kështu që nuk është se mund të lidhësh gjitha me këtë pjesën e kësaj. Gjithsesi prisni një ndeshje të bukur, të luajtur në fush, semi pranë përfundimit, prisni një ndeshje të kufizuar, të mbyllur, skuadra që fillojnë edhe një na vashavash për më pas, ndoshta në pjesën e dytë. Edhe kë prisni fitues një herë mbi të gjitha. Patjetër, dua të di analizën e ndeshjes si e prisni. E prisni një ndeshje të hapur, të luajtur fort apo një ndeshje taktike? Unë pris një ndeshje shumë taktike, duke pas parasysh gjithë europianin ose si po luhet futbolli në 2-3 vitet e fundit, po shohim që ekipet mblidhen jashtëzakonisht shumë, përqendrohen ke fusha vet kur në tranzicionin negativ, kur nuk e kanë topin, domethënë. Përqendrimi i lojtarëve është në 30 metrat e fundit dhe nuk po luajnë më ekipet hapur. Po luajnë me futboll shumë mbyllur. Po ta shihshim, po ta shohim edhe këtë gjithë neshit, çka kemi pa tani në European, ekipi që s'ka topin është goxha i përqendruar mbrapa mes fushës ke porta vet. Dhe mendoj që edhe kjo ndeshja finale do jetë me pak gabime dhe do jetë më shumë me përqendrime në fazën mbrojtëse. Do ketë gola? Apo do të ndeshje penaltisht? Duke pas parasysh, kemi ekipin Italia dhe Spanja, janë dy ekipet që kanë shënuar më shumë,
Do jetë sulmi, po thuj se sulmi më i mirë, me mbrojtjen më të mirë. Mbrojtja më e mirë, një gol kanë. Mbrojtja më e mirë është Anglia dhe sulmi më i mirë është Italia, bashkë me Spanjën që kanë bërë 12 gola Italia, 13 Spanja. Do jetë ndeshje. Do ketë gola gjë interesante. Do ketë gola gjatë ndeshjes apo do shkojmë në shtesë sipas teje? Besoj që do ketë gola dhe do mbyllet me 1-0 në favor të Anglisë apo të Italisë, nuk e di. Po që një gol diferencë, thua ti. Vetëm një gol diferencë. Jepe një parashikim, Hans, mendoj... Italia apo Anglia? Unë mendoj që Italia. Okay. Mendoj që është më... Në vjen mirë për këtë mendim. Shpreson, ratifon për Itali në këtë rast, apo mendon se do jetë Italia? Në analizën që bën si... Në analizën time, mendoj që fiton Italia, sepse në fazën sulmuese konkludon dhe është më i qartë në atë që do të arri. Kurse Anglia duhet të krijojë shumë raste për të finalizuar. Është më cinike Italia, pak raste. Silvan? Me Italinë, sigurisht, unë kam thënë që në fillim, që ndeshet të para, që në finale shkon Italia, Angli dhe doli. Bravo! Na jep dhe rezultatin të luajmë, na jep shpejt, nëse këtë sakë. Ti lëmë gjithë lekë që kemi. Shikime kam bëhe dhe unë, pikërisht duke ke sport magazina ke RTV, që del Italia, Angli, finalja. Italia, Angli. Po tani, na jep një rezultatin e sakë. Ne të tra kemi gjithë Italinë. Nuk gjetëm atë tjetër. Po, ne bëjmë Italinë se diskutonim fare. Rezultati sipas teje? Unë mendoj që Italia, do pjesën e parë do jemi 1-1, sepse sigurisht Anglia do bajë forcat e veta, dhe pjesën e dytë do të shkojmë 2-1 për Italinë. Ai, nuk ma merr mendja që do shkojmë X pjesën e parë. Me penallti s'ma merr mendja, edhe pse dashuroj gjithmonë lojën me penallti. Aty është vërtet e kam. Domthon penalltit e Italisë i ke shijuar. Jo i kam shijuar, po për pak isha me një shoqë time sportiste, s'as na linte zemra. Pra është emocion shumë i fort, por që edhe shumë problem. Ja se i tregoj që është e rrezikshme, lere mos. Është. Pra te që është tifoz edhe do kupën, nuk i ka pëlqim shumë pjesën e penaltive. Sa është emocion, është adrenalinë më vetë ajo. Emocionosh, por është emocioni egzageruar. Do fitore me vetë, do fitore me natën. Ti je deri limite. Si e parashikon ndeshjen si fillim? Do jetë ndeshje luajtur, e luajtur. Qeni sinqert, në sensin që do luhet futboll. Mendoj që pjesa e italianëve që janë taktikisht shumë mirë, janë ekip që të vjen gjumë, po ta shikosh të pjesët e veta historike, Anglia ka një ekip shumë mirë, shumë mirë. Dhe jam pak me frikë, si thonë, sa do që jam tifozë italianëve, ka një ekip shumë mirë, shumë kompakt, si në mbrojtja, në mësfush, në sulm. Dhe është edhe ajo që thada Anci, duhet të shikojmë dhe pjesën që po në dëshku Italia para se si do veproj. Që që jam pak të pjesa tjetër që edhe Anglia, me që është finalja parë, mas 66, mund të ketë pak emocione me idejen se edhe në Anglia presin kupën, me zi, kanë tituj bombastik gazetat, e kemi marë paloz akoma, që që mendoj që edhe ata mund të kuren me idejen asaj që nuk mund të hynë në aventurë. Anglia mund të ketë presionin e shpinë e vetë, janë shumë gjëra. Ka vite pa fituar. Edhe është një gjë interesante, hapja është bërë në Romë, edhe mbyllja është Wembley. Janë të dy ekipet finalistë. Italia e Anglia, është një gjë shumë e bukur. Rezultatin, na jep rezultatin. Po si tifozi i Italisë mendoj që me 1-0 po fitoi Italia. 1-0, tipik fitore italiane. Tipik italian. Pra bën gol, mbyllet mbrojtja dhe dominon ndeshjen nga mbrojtja. Po ta shohim në ndeshjet e forta, këtë vit Italia ka tregu tjetër ekip, tjetër fytyrë. Po ta shohim në ndeshjet e forta si me Belgjikën dhe me Spanjën, pasi ka shkuar avantazh, pasi ka pësu një gol, qoftë edhe me Belgjikën, shkoi 2-0, kur shkoi 2-1 është mbyllë shumë mrapa. Do më thënë, ka dalë në origjinë. Po, ka dalë në origjinë. Po, ashtu edhe me Spanjën, shënoj gol, u këthy prap mrapa. Jemi shumë kurios në fakt të shojmë këtë finale. Me qënë se jemi duke bërë edhe një rezume, dua edhe një pytje të fundit, Arionës e Mlejon, skuadra që ju ka surprizuar për mirë dhe ju ka surprizuar për keq në këte Euro 2020, për ta përmbyllur. Danimarka për mirë, do më unë kam jetuar ati edhe dherë diku e adhuroj edhe si vënd. Zvicra nuk e kam pritur aq mirë, nuk kam qënë kur tifozë e tyre dhe s'mo dha ndonjë surprizë madhe. Për te mendimasis tyre që kishë në maksimum. Se mendimasis? Së di, a shumë dukë në futin në çdo lloj ndeshje të tyre. Se gjysma ishin shqiptarë, pra ndaj. Jo, shqiptarët i duart trokasin për ato që janë, por që si kombëtare Zvicrës nuk u ka dhënë asnjë emocion asnjëherë për ta parë. Fatjon. Normalisht dy ekipet që kanë dalë finale janë ekipet më të mira, mendoj, se edhe në finale nuk dalin ekipe. Po, nuk ishin surprizë. Dihej që ato ishin ekipet. Po, kurse te pjesa e surprizës negative, jam te pjesa e Hollandës, është gjithmonë
në startet të çdo kompeticioni është ekipi më i mirë. Hyn në kompeticion, ka një mentalitet që... Humsi. Po, normalisht humsi bje. Kështu që unë të kjo jam pak më shumë i zhgënjur të pjesa Hollandës. Hollandën e Schneiderit në finale dhe Hollandët e tjera... Pasa janë shumë lagë ato, më 88, më rrët gullin. Në ishte një herë duket. Hans? Pozitivisht, më ka surprizu Danimarka. Jo vetëm për faktin se shkoj deri aty, për është ekipi që ka vrapu më shumë fush në gjithë ndeshjet. Ka vrapu më shumë se Anglia, më shumë se gjithë ekipet e tjera. Dhe për negativisht, do më thëmë, për keq... Gjermania. Gjermania, të zhgënjohë Gjermania. Prisja më shumë... Normalisht i e prisje në finale, po... Po Gjermania ka pas probleme me trajnerin, jo... Do më thëmë, edhe mund pritesh, si ide. Edhe grupi është i ri, pak a shumë nuk është. Sa mirë që edhe ekipe ka që të forta sa Gjermania kanë ullje ngritje si lënë vëndeve si Danimarka hapsirë për të përjetuar emocionet të bukura. E se Danimarka që ndroje fort, edhe pas të atyre gjërave që ndodhe, prapë ishte ekip shumë i fort. Ishte fort. E gjitha jo u këthim fort. Ose Danimarka është fitu se 92 dhe Europianit, që që. Tani e ka fituar Greqia, mund të fitojnë gjithë të tjera, që që të mbëllim kështu, të mbëllim kështu këtë bisedë. Të dashërmi, shumë faleminderit që keni qëndruar me ne, por qëndroni po prapë deri në orën 10, mos u largoni, sepse pas pak ne do të rikthejmë në basa edicionin të lajmeve. I thejmë faleminderit dhe gjithë të fëtuar. Faleminderit, Fatjon, Silvana dhe Hansi keni qënë me ne. Ka qënë një Europian surprizash, edhe ne kemi surprizave të pas pak në program.